Super i përparu, super i avancuar, vëden. Unë duket se çdo e mendon. Unë paktën unë nuk merrem me familjen tane, unë merrem me burrnin tane, që s'ke mujt me puthi gocë për 2 muaj. Në një television show si puna këtij. Television show. Edhe? Tregon pra jo burrni. Duke treguar respektin për tregon jo shkathtësi. Dhe për hapësirën. Tregon një boshllëk nga ana mashkullore për ty. Respektin që tregove mas 24 orëve. Respektin e tregove ti. Oh, respektin kush po fol për respektin. Edhe e tregove. Se ne patëm respekt dhe motrës tane që derdhi dje. Super respekt patë, se kishim edhe shans për t'ju kthy. Edhe për 2 sekonda menova po thashë, di si ja puna? Unë e kam unë e kam tregu veten një herë, i kam kërku falje edhe myllë, edhe se na gjujti ne të dyve. Motra jote na gjujti, që a kjo pamje, tha s'du me e pa këtë pamje të bukur. E unë pata respekt. Pa, ajo që e kam e falenderu live. O motër, që e ke, që e ke yll bote. Se ti se tregove. Se pas ka që ke thënë kështu, të përshëndes dhe të dua. Nuk e tregove. U sherzove para Landit. Ej, për ndryshe. Dhe imagjino për shembull ti ishte në kush tjetër aty, që s'pyet fare se ku është. Me sherzu ti ashtu, me i thanë vllajt vet, me i thanë Miruc, se ajo fjalë ka lidhje me kën, ajo uci jot. Kupton, se s'ta ka thënë kush ala, po po ta them unë.